Drejtoria e Bujqësisë ka shpërndar sot ple artificial për mbi 300 fermer përfitues. I pari i kësaj drejtorie Burim Bajrami ka treguar se një investim i tillë që i vonuar për shkak të ankesave që kanë bërë kompani tenderuese mes vete. Por pavarësisht kësaj, ky subvencionim do ta lehtësoj shumë buxhetin e këtyre fermerve. Rreth 100.000 euro nga buxheti i komunës përfshihen në këtë sasi të pleut artificial. Në bazë të planifikimeve që kemi bërë për këtë vit, në kategorinë e subvencioneve kemi parapo të investojmë në ple artificial azotik 100.000 euro dhe këtë procedurë kemi votuar në kuvent ku kemi marrë miratimin e të gjithë kuvendorëve të komunës së Ferizajt dhe me të marrë miratimin ne në fillim shkurt kemi iniciuar procedurën e prokurimit dhe e njëjta procedurë ka vazhduar deri më tani. Si që dini, të gjitha kompanit kanë të drejt ankese dhe ankesat në procedurën e prokurimit kanë bërë që ky proces të zgjat deri tani. Normalisht nuk jem të knaqun me kohën e zgjatjes së këtyre ankesa, por me që ligji ju mundëson kompanive që të ankohen ndaj njëra tjetrës, ka bërë që ne të nënshruajmë këtë muaj kontratë me datën 9 dhe tani me datën 15 për e bëjmë shpërndarjen e pleut. Për vitus janë mbi 300 fermer të komunës sonë, janë fermer të kultivuës të grurit, ata të cilët kanë pas të mbjellura grur këtë vit mbi 3 hektarë. Ata do t'jenë përvitues dhe nëse më pyetni pse nuk kanë përvitu ata që kanë më pak se 3 hektarë të mbjellura me grur, është që t'i nxisim edhe ata që ta rrisin si përfaqësin e punushme të tokës dhe të mbjellin 3.5 hektarë për të qenë përfitues të subvencioneve në kuadër të drejtorisë sonë. Fermerët përfitues theksuan se ka qenë tetë e mirëpritur, ndonse thonë se është sasi e vogël, ka shi nevojë sa ata kanë. Ne lecon se do pak shpenzimet për ple, që kemi të mbilu në mbi 50 hektar të mbilu në me misër dhe me grën, dikoni kemi 35 hektar grën të mbilu në, sasia ishë pak shumë e vogël, por së do këdo pak në lecon shpenzimet, dë thosë si bisedova me drejtorin për një hektarishin. Sëto qofte e falenderoj kërët drejtorin e Bujqësisë, që në kanë ndihmuar me këto plenat, sa të pak, është bëllë një me jona, është e modhe, e ti për neve, se plerat jënë shtrajta, jo veç plerat, po kanë shku shumë nërta. Ta shumë pak tërta, po apet mire në, me ndimin e komunës. Nga kjo drejtorisë, të fund mjandar edhe pajisjet të tjera që lecojnë punën e fermerve.